Lagje numër 16 të qytetit të Durrësit, në një shtëpi të vogël thuajse të boshatisur, një grua me zi vë gjumë në sy. Ajo është Bukuroshe Dushku, nën e divorcuar me dy fëmijë të mitur. Për Bukuroshen, problemet kanë filluar shumë vite më parë, por gjithçka u rëndua në 15 prill të vitit që lan pas, ditë kur vajza e saj, Alberta, u aksidentua nga një mjet. Që nga ajo ditë problemet nuk kanë të sosur në familjen Dushku, ku vetëm 6 muaj më pas aksidentohet edhe djali i vogël, Isufi. Që nga ajo kohë fëmijët vuajnë nga dhimbjet fizike dhe janë mënjanuar nga shoqëria për shkak të gjendjes ekonomike e shëndetësore. Me lot në sy, Bukuroshja tregon pasojat e aksidentit tek fëmijët e saj, me Albertën që ka humbur 75% të shikimit dhe Isufin e vogël që ka vështirësi në ecje. Të dy fëmijët më kanë aksidentu makina në derë të shkollës. Afërsitë shkollës, gotën më ka godit në 15 prill të 2021-shit. Edhe djalin më ka godit makina me 7 tetor të 2021-shit. Të shkolla që Malmicia dhe Mreka ka qenë me bicikletë hec, pedore. E ka godit makinat e vijat e bardha që do kthesh me u kthyer në shtëpi. Ndonë se çështja e aksidentit të djalit është mbyllur në gjykat, për Bukuroshen është ende një plagë e hapur. Shkova u interesova tek gjykata, te prokuroria për të dy fëmijët se nuk isha interesu as për gocën edhe as për djalin, vetëm njëherë që më morën për gocën. Kur shkova për djalin më thanë që e djalit është mbyllur. Kur fëmia im ka këtë dëmtime, si me është mbyllur çështja gjyqësore? Unë i lutem shtetit, drejtësisë, që të vëri dorë mbi fëmijët e mi, që ta çojë drejtsinë e fëmijëve të mi në vend. Se ka shumë fëmijë që aksidentohen edhe nuk i japin drejtën. Ka shumë nëna si puna ime që vuajnë me fëmijët kështu. Aksidentum në makina. Për të kapërcyer sa do pak vështirësit ekonomike, nuk e ndimon as ish bashkëshorti, i tili prej muajsh nuk paguan pensionin ushqimor. Mësë shumë ti pa punë se sa e punësuar, Bukuroshja me zi siguron kushtet minimale të jetesës fëmijëve të saj, e jo më dëshirat që ata kanë. Vetja me halle, si djalin të smurë, më fani se nuk kur kujtoj fëmijët që i kam, që jam pa mundësi që t'i ndihmoj, jam e qera, nuk e kam shpinë time. Për këtë muaj nuk e kam pagu i qera në shpisë, edhe nuk e di se si do heci. Këta dun njeri unë mbra pa me që në shkollë. Se sa do që e ka në afrë, po frika është se i kam kalu dy aksidente. Dhe nuk do që të pësoj fëmijët në një tram tjetër. Alberta me shpirt artiste jena të regon se ka shumë dëshirë të bëhet pianiste, por ajo nuk ka mundësi të ndjek as një kurs që ta ndihmoj me realizimin e ëndrës së saj. Dëshirët e mija janë dy, të bëhem një pianiste e mirë, sepse është ëndra ime më e madhe, edhe të shurojmë nga sytë. Shumë mirë. Problemi me shikimin është jo vetëm shqetësim shëndetësor, por edhe psikologjik, për vajzën që vuan diferencimin nga bashkëmoshatarët e saj. Unë të vetëm në shkollë, zysha japën lecërë librin dhe nuk mundëm. Nga sëtë, edhe të gjithë talë. Për kësaj, më më prekë shumë këpise që dhe të talë. Me lot në sy e zërin që i dridhet, Alberta kërkon ndihmë për veten dhe vëllain e saj. Vëllai kërkoi që gjithçka që ai do. Edhe jetën time mund t'i jap vëllait. Sepse ai është diçka për mua. Të njëjtën gjë kërkon dhe ëma, e divorcuar, pa ndihmë dhe përkraje nga askush, si dhe me borxhet që ka marrë për të siguruar mjekimin e nevojshëm të bijve të saj, zonja Bukuroshe apelon. Ndihmoj vetëm për fëmijët. Ti çoj për vizitë, se nuk e kam mundsinë. Bëj thirrje se të gjitha problemet e tjera mund t'i kaloj. Po të shoh fëmijët të vuajnë, nuk mund të shoh dot. Teksa ndau me kamerën e Durrës Lajm historinë e saj.
Bukuroshja e ka shpresat tek çdo që e gjen veten të mundshëm për ta ndihmuar.